shoqata ose grupi nismetar për vendosjen e busit Lek Dukagjini në Shkodër më kanë autorizuar për të dhënë një konferencë shtypi përpara gazetarëve dhe mediave lokale të Shkodrës për faktin se busti Lek Dukagjinit është ndërtuar si bust, por Bashkia e Shkodrës për shkak të disa veprimeve burokratike nuk përgjejmë gatishmërinë e saj për të na caktuar vendin sipas ligjit për ta vendosur në Shkodër. Historinë e Lek Dukagjinit të gjithë ne e dimë, ai ka qenë një prijes, krau i djathtë i Skënderbeut, i Gjergj Kastriotit. Me emrin e tij është kërnuar Dukagjini, Shkodra dhe gjithë shqiptaria në gjithë botë. Kemi kërkuar një rast një takim para rreth 3 javësh me kryetarin e Bashkisë Shkodër me zotin Benet Beci. Na rezervoi një takim duke na caktuar ditën, datën dhe orën e takimit dhe pa pritmas na dërgon disa zëvendës të vet, disa drejtor për të marrë takim dhe plus që e kërkojmë në telefon, nuk na hapas telefonin. Normalisht, pas ndërhyrjes së këshilltarëve të Partisë Social-Demokrate të Shkodrës, të këshilltarëve të bashkiak, ata i kanë vënë përballë përgjegjësisë Këshillin Bashkiak për të miratuar një rregullore për vendosjen e bustit Lek Dukagjinit të Shkodër. Tani kemi bërë thirrje kryetarit të Bashkisë, ai normalisht fjalët e mira flet vazhdimisht, por nuk po vepron. I kemi kërkuar që përpara zgjedhjeve të caktohet një vend, sepse është një prijes legjendar. Do jetë krenar jo Dukagjini, do jetë krenar Shkodra, Malësia e Madhe, Puka, Veriu, gjithë shqiptaria. Por ne po hasim një pengesë për cilën as ne nuk e dim. Duhet i bethirë kryetarit të Bashkisë, nga sot. Merr masat urgjentisht, vendos në punë gjithë instrumentat ligjore të Bashkisë dhe na cakto vendin se ku do ta vendosësh bustin e Lek Dukagjinit, sepse kanë financuar shumë shqiptar nga diaspora, Amerika, Anglia, Australia, dhe ai bust e ka një vlerë financiare për cilën është ndërtuar. Në të kundërt, ne jemi të detyruar për të njoftuar popullin nga trevat e Dukagjinit, të Malësisë Madhe, të Pukës, Mirditës, Tropojës, Dibrës, për të bërë një manifest paqësor para Bashkisë Shkodrës me bustin e Lek Dukagjinit. Datë, ditë dhe orë, nëse ne do hasim pengesa burokratike nga bashkia, do të njoftohet populli, do të njoftohen edhe mediat. Është gati busti? Busti është gati dhe ka përfunduar. Është gati, thjesht vetëm në kërkohet vendi për të vendosur. Për sa kohë është për kërkesa e parë? Kërkesa e parë janë që në muajin shtator, si grupi nismetar ka marrë takime me shkresa zyrtare me kryetarin e Bashkisë, por ne as arsye bile një rast në një komunikim telefonik që pata me të më tha që janë bërë shkaktar antar të Këshillit Bashkiak të Opozicës. Unë kam marrë një kontakt telefonik me kryetaren që drejton këshilltarët e opozicës në Bashkinë e Shkodrës dhe me zonën Irena Shestani dhe me ka shprehur me shumë respekt që një fenomen i tillë nuk ka ekzistuar. Ne kemi kërkuar, tha, që të miratohet rregulloria, por kemi kërkuar që të rregullohen disa gjëra nga ana drejtshkrimore, jo se jemi ne pengesë për miratimin e rregullores. Tani ne përmban kritere artistike, skulpturore, është brenda parametrave të kohës për cilën Lek Dukagjini ka qenë në krah djathtë të Gjergj Kastriotit. Edhe diçka, pse kërkoni pikërisht tani fushat elektorale? Ne kemi si presion para zgjedhjeve. Jo, ne s'po bëjmë presion, ne do bëjmë, ne po kërkojmë një manifest paqësor, jo protest, as grev, as miting. Një manifest. Manifesti është çdo vend i kulturuar demokratik, manifestet tregojnë vetëm qytetari. Nuk tërë. Pse tani para zgjedhjeve? Po tani se kemi qenë shtator që po na mbajnë me fjalë, jo sot jo nesër. Dhe edhe njerëzit që kanë financua na kërkojnë llogari, sepse kanë paguar paret për të ndërtuar ai bus, sepse ka kushtuar goxha një vlerë shumë e madhe për cilën dikush është lodhë që ka paguar, dhe ai që ka punuar do ta korra dhe frutin e vet, ta shohin se si ka dalë. Lidhet me zgjedhjet kjo?
Në mënyrë kategorike s'kemi fare me zgjedhjet as me asnjë parti politike, nuk kemi punë vetëm me kryetarin e Bashkisë Shkodrës, që mendojmë që ka gjithë instrumentet ligjor për ta pranuar një kërkesë të tillë. Ne s'po bëjmë as presione, as shantazhe, thjesht si qytetar të moderuar të këtij vendi, po ja kërkojmë në të kundërt pastaj instrumenta ligjor ka shteti sa dush për të ndjek. Faleminderit. Ju përshëndes.